Rrugët e qytetit bregdetar janë bërë sërish burim aksidentesh. Një aksident me pasojë 5 persona të plagosur ka ndodhur në Durrës pak pas 5 nate. Mësohet se ngjarja ka ndodhur në lagje me numër 13 të qytetit, ku drejtuesi mjetit tip Opel ka humbur kontrollin dhe ka dalë nga rruga. Burime zyrtare bëjnë me dije se të lënduarit ndodhen në spital, por fat mir jashtë rrezikut për jetën. Ndërkohë që policia ka njoftuar ngjarjen më datën 9/7/2021 rreth orës 02:40 në lagjen numër 13, shtetasi me inicialet EK, 20 vjeç, duke drejtuar mjetin tip Opel ka humbur kontrollin dhe ka dalë nga rruga për pasoja në duar drejtuesi mjetit dhe pasagjerët që ndodheshin në të. Menjëherë të plagosurit u dërguan në spitalin e Durrësit dhe ndodhen në kujdesin e mjekëve jashtë rrezikut për jetën. Grupi hetimor nga ana tjetër po punon për zbardhjen e rrethanave të këtij aksidenti.